più le negozie, se è così. Hey, buono negozio. Haide. Haide, temori, haide. Erdhëm në prekazin legendar për të përkulur para sakrificës së madhe të familjes Jashari, për ta kujtuar edhe ushtrinë qirintare të Kosovës dhe daljen e saj, si dhe për ta kujtuar edhe ditëlindjen e komandantit legendar Adem Jashari, e cila është pikërisht me 28 nëntor. 28 nëntori është dita jone krenaris, dita e flamurit ton kombëtar. 28 nëntori është dita më përbashkuese e popullit ton dhe e kombit shqiptar. Kështu që gëzuar të gjithë shqiptarve, kudo që jetojnë, 28 nëntorin ditën e flamurit, e festofshim gjithmonë këtë ditë të lirë e krenar. Faleminderit.